Kur pash postimin në rrjetet sociale, më njëherë më tërhoqi vëmendjen. Thash, ç'është ky festival i rëndësishëm që po bëhet për kinematografin? Dardan Fest. Vendosa të pyes, të marrë më tepër informacion për ta patur atë që po organizon sot në studio. Me ne është Agim Poçari. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit që jemi ne. Mirë gjeta. Për mua është era e parë që të kam në një intervistë televizive, nuk e di për Arionin. Po, kafe kemi pirë kështu, po intervistë jo. Që faleminderit shumë që je me ne në këtë mëngjes për të folur për një projekt i cili do të nisë në datën 27 tetor deri në datën 30 tetor. Ju nga puna keni nisur shumë e herët se kaq, po ne do ta shohim të finalizuar. Po, radhë parurime për emisionin se unë deri para pak kohësh jam marr vetë me televizionin shumë, domethënë ju ngjall si do thosh me Arionin dhe edhe me ju, po më vjen mirë për emisionin studiot. Erë e parë që vinë Ora News në RTV Ora, se tash jeni dy. Jemi bërë po. E pe gjelbërim kishim për jashtë. Gjelbërim po, shumë mirë. Jo, që nga sekretarët e deri kështu kishte rregull, më pëlqen. Se unë jam detajist edhe atë. Nëse, kështu që me detaje ke parë dhe projektin që do e shohim në jetë. Po padyshim, padyshim. Ishte koha e pandemisë ku ishim në lockdown, një 3-4 ditë pasi u hap lockdowni, dola për kafe me gjithë miqtë si ishte atëherë si jeni, si shkojnë. Kam taku mikun tim Gent Prizreni, i cili është edhe presidenti i festivalit, ai që e ka krijuar këtë festival, tha: kam një ide, tha, kam menduar me Rael Vashabana, që është po prap një prezidente e studios Dardan, kemi menduar, tha, që të krijojmë një festival filmi dhe kemi qef, tha, që të na udhëheqë ti si drejtor i festivalit. Nuk u mendova gjatë, fakt, edhe i thash, do ta bëjmë. Megjithatë, e dhash fjalën, po prap kisha disa dilema kokën time. Megjithatë, gjëja kaloi shumë shpejt, kishim akumuluar shumë ato kohë, domethënë gjatë kohës që ishte pandemisë, u ulëm, zgjodhëm stafin dhe po themi se për 3-4 muaj gjatë gjithë kohës kemi qenë në kontakt. Ideja ishte që të krijonin një festival të ri, për të rinj, po të kishte një tematikë ndryshe. Për të rinjt? Jo, për të rinjt, domethënë për herë të parë që kanë, që ishte një për short film edhe për dokumentar. Edhe po të kishte diçka ndryshe, të kishte një tematikë ndryshe se festivali në Shqipëri zhvillohet. Pra një krye fjalë, po. Nuk bëva. Atëherë ram dakord në mendime, i njëri mendim, i tjetri, që të tre, edhe dolëm me idenë që të kishim urbanizim, civilizim, qytetërim. Kjo ishte tematika e sajt. Unë ngrit sajti Webi, ndonë kështu, unë ndërtua, domethënë faqja, u vu ajo Info Dardan, me miq, me shok, pasaj unë që kisha disa lidhje edhe të tjerët, kushdo që ishte hapur. U hap fjala për këtë, edhe në erdhën, edhe unë jam shumë i kënaqur. Sa materiale keni përzgjedhur? Kemi deri tashi në faqen tonë web janë 35 materiale që ishin si 270 kanë ardhur që në fillim, pastaj janë seleksionuar, kemi edhe një selektor italiane, gjithë grupi punës që ndërtua. Imagjino ç'a punë 270. Po, thjesht i shohësh. Po, edhe po mendoj. Duhet i shohësh, është bërë problemi i subtitrimit pasaj. Nëse mbas seleksionimit u bë një seleksionim tjetër. Ka do të ketë nga gjithë Europa? Ka nga gjithë Europa, ka nga Maqedonia, nga Bullgaria, ka nga Franca, Italia, Kanadaja, Irani. Wow. Po. A janë pjesëmarrës filma me metrazh të gjatë? Ka dhe me metrazh gjatë. Se më duk që ishte një kategori. Ka tre filma me metrazh gjatë, ne faktikisht kemi zgjedhur vetëm një, që mua më ka pëlqyer shumë, për i takon juristë pasaj që të vendosi. Dhe që më duket shqiptar, jo? Jo, ishte bulgar, është film bulgar, po kinematografi shumë e mirë. Do më thënë shumë e mirë, është qik metrazh gjatë, është 2 orë, po të mban gjallë. Do më thënë i është nga filmat. Për të qëndruar gjithmonë tek Dardan Fest, po duke të pyetur në lidhje me materialet që kanë ardhur. Ku mund të pozicionohemi ne si shqiptar, duke pasur dhe ti mundësinë të shohësh filma dhe filma me metrazh shkurtë, por sikur se materiale nga e gjithë Europa. Po Shqipëria, ja po të them këtë gjë, që në kategorinë e dokumentarëve, se kuptohet kur themi tash, kur tham urbanizim, civilizim, qytetërim, ka një dallim, domethënë që si ta thuash këto prurje të kenë lidhje pak me këto tematikë. Në kategorinë për shkak të dokumentarëve, ta them për mua lufta e juristë do jetë shumë e fortë. Ka 3 dokumentarë shqiptar edhe një dokumentar i Maqedonisë. Tetova, Twilights e kanë quajtur ata, është një simfonia, është dokumentari Lorik Canës që jepet për herë të parë dhe një Madonna e Shkodrës, Madonna di Skutari, që është historia e veprës së Madonës të Madonës së Shkodrës që e kanë çuar në Itali, e kanë ruajtur aty.
Filmi Lorikut, kush do mund të thotë për shembull çka film futbolli? Po un kur e kam parë filmin e Lorikut, edhe ashtu, filmi Lorikut është një gjë për shembull që ai ka luajtur në Shqipëri, ka luajtur në Turqi, ka luajtur në Marsej, ka luajtur është dokumentar jo vetëm për Lorikut, dokumentar jo vetëm për Lorikun tash ovës ashtu, po edhe mentalitetin e Lorikut ku shkon në disa vende, ëh, se po ngelim ke Loriku, po kshu janë edhe dokumentar të tjerë. Domethënë aty tregohet edhe civilizimi dhe ai e thot vet ku kam pa në Itali për shembull kam qenë më il mio agio kur i thon, kam qenë më komod, më komod. Në Angli për shume ka pas më të vështirë, në Turqi po prapa ashtu. Domethën ka disa gjëra të, domethën janë artistë të rinj, pra të rinj në mosh apo të rinj në profesion. Jo, ka dhe artistë të rinj në profesion. Apo deputues. Ka dhe të rinj. Un kam dëshirë që të jenë sa më shumë artistë të rinj, domethën edhe një çmim mund të jepet, ta them, se janë tre çmime dhe një çmim që jep Dardan Festi, që normalisht duhet të inkurajoj artistë të rinj. Ose më vonë sepse studio jon përveç Dardan Festit, Genti ka edhe Eurocontact, që quhet, që ka edhe pajisje televizive. Domethënë, nëse ti vjen je i ri, bën një film dhe do të zhvillosh një film tjetër, ne mund të ndihmojmë për shkak të kamera, me ndryshim të gjitha pjesa teknike. Dhe ne jemi ke kjo pjesë gjithmonë, domethënë, kur them të rit, nuk është e thënë që ka dalë nga bankot e akademisë. E ka film për të parë ose ka një film më të mirë, domethënë. Kjo është ideja e Në 4 ditë si do të jetë i organizuar ky festival? Në 4 ditë vështirësi tjetër ka qenë sepse me thënë të drejtën, domethënë pa mbështetjen e bashkisë dhe Raiffeisen që është sponsor general, do ta kishim vështirë ta zhvillonim. Deri para të pak kohësh kinemat nuk ishin hapur. Ne kishim një lokacion tjetër dhe gjithë forcat tona ishin futur ke Air Albania, ke Sheshi. Do të arrini të shfaqni filmat në sallë? Po, do të shfaqim, do të shfaqim 12 orë, do më thënë kemi 2 orë natën e parë që është ceremonia, kemi nga 4 orë ditën e datës 28-29 dhe 2 orë që është filmi fundit. Si të bëhet ndarjet në sallë, sepse është kurreshti edhe për këtë pjesë? Ne tash kemi ardhur në Kinema Millennium, thash, edhe aty është salla 260 vende. Kështu që ka hapësira, më shumë se 100, më shumë se 100 vende. Po si do të organizohet puna? Domethënë, në secilën ditë do të jetë i dedikuar për një tipologji të caktuar apo? Jo, nuk e kemi vranosur se ndoshta un kam menduar që mund të ishte e mrzitshme. E kemi vënë që në një ditë mund të ketë nga 3 zhanret, edhe dokumentar të shkurtër, edhe dokumentar të gjatë, edhe film të shkurtër. Domethënë, do të ketë nga të 3. Të ndryshme. Tani, kjo do të jeshtë një festival ku do të jepen shmime, do të vlerësohen këta që marrin pjesë për aplikantët dhe realizim? Kjo është pytje e drejtë. Në këtë rast, ne do t'japim një kupë që e kemi ndërtuar vetë, do t'japim edhe një shmim. Sëpse, faktikisht, festivalit funksionojnë që vitin e parë ti e bënë, do më thënë, ne tash jemi regjistruar edhe në IMBD në disa instanca tjera, por duhet 8 muaj që ti të certifikohesh. Në momentin që kur thua certifikohet, merren ato nëse keni marrë ato prizet, ato fletë në këtë, ato të ulirit, ato vetë. Duhet të marrë prizet dhe vitin tjetër ti për shkak me atë certifikat që është evulosur, ti njihesh, domethënë njihesh gjithandej, domethënë njihesh në fushën e festivalit. Pra filmat që mund të fitojnë një çmim këtu mund të shkojnë të konkurrojnë edhe në përbot me nderin e të marrit një çmim të madh. Jo për këtë vit. Këtë vit do të vlerësohet vetëm produksioni më i mirë nga të gjitha ata. Jo, për dokumentar. Për secilin zhanër do të ketë një vlerësim të caktuar. Padyshim. Sa janë se ne folëm për fazën fillestare ku pati një numër shumë të madh aplikantësh, ishte një fazë e dytë që u seleksionuan. Në finale tani çfarë do të kemi, sa do të jenë pjesëmarrësit? Do të jenë 22. Vetëm 22 kanë arritur që t'ja dalin 22 sepse të thash që nëse ne do ta bënim në ambient të hapur, ku gjithë do ishte jona, ne do ishte ambienti do ishte unik, aty ku kishim për keshëshi Air Albania, atëherë ne mund të transmetonim edhe gjatë ditës, edhe gjatë mbasdites. Ndërsa në momentin që ti futesh në kinema, do më thënë fillojnë procedurat tjera. Kinemaja ka këtë të mirë që është mbyllur, aty ndoshta do të ishte ftohtë. Vështirësia e saj. Po, duhet kuptuar që gjithë festivalit këtë vit janë bërë online. Ne e morëm guximin që do më thënë riskuam deri ditën e fundit që ne duam që ta bëjmë, do më thënë, në kinema. Se në fundit... Shia është ndryshe. Erdi dhe lajmë mirë që kinemat mund të hapen për para shumë pa kohë. Po, ishte kështu që unë detyruam që për javën e fundit kemi ndryuar lokacionit dhe gjithë forcat tash janë të... Kanë qenë vëndet që kanë aplikuar më te për që në pjesë e festivalit? Kanë aplikuar Amerika. Më ka që ditur që Amerika... Amerika? Si informohet një Amerikan që po bëjtë festival në Shqipëri? Informohet, tash, këtu presupozohet që, dhe më thënë, kur themi se unë përmënda vetëm 3 emrat kryesor, dhe më thënë Genti, Raelvën, po them edhe unë që po flasë, po ka dhe një grup tjetër nga mrapa që kemi rekurtuar që dhe shumë. Andi Deliana, për shumë, dhe është një regjizor i njërë
Shqipëria është pedagog në Amerikë, ai ka lidhjet e tjera. Unë gjatë punës që kam pasur... Ka janë rjeta... Që kam pasur në televizion, po. Mjafton që një, do më thënë, ku ka njerës të mirë, mjafton që të hapet që ka një adakru edhe... Për shumë kam një vajzë që ka një festival Cine Libri në Bulgari, për shumë. Gjeki që quhet, që ajo ka një festival shumë herë më të madhë. Mjafton që ti është në kontakt me atë, për shumë, dhe ajo më tha, do në dimoj, ajo mjafton të thot, shife këtë adresë, do më thënë, sajdi është shumë i plotë, është shumë i mirë, edhe... Shumë vërtet e rëndë. Dhe të fizikisht aplikantët, apo... Ta shi, kjo ka qenë një problem, që... Kanë kërkuar, për shumë një spanjol ka kërkuar që të vi, edhe mund të vi. Problemi është që unë nuk mund t'i dalë, ose ne nuk mund t'i dalë në të garantë për këtë punën e pandemisë, karantinës, që të fëkshë, dhe... Nuk mund të stodë letësi. Edhe aty tutën e qikë. Nërsa këti nga Maqedonia ose nga Bulgaria, do vinë. Më përri përshtypje në fakt edhe juria që ishte ndërkombëtare. Po. Si u zgjodh kjo juri dhe kë keni përzgjedhur për çështjen? Sepse festivali është internacional, domethënë edhe ne duam që ta quajmë internacional. Është ishte e vështirë të binit në dakordsi për jurin finale? Ishte e vështirë sepse domethënë duheshe patjetër prezenca e të huajve me që janë internacional, domethënë me që janë prurjet janë nga vende jashtë Shqipërisë. Por edhe këtu në Shqipëri ishte kjo gjithmonë kjo punë e pandemisë etj. Edhe aty patëm një problem, megjithatë e kaluam domethënë atë përzgjedhjen dhe kemi rënë ke kjo peshë që ne kemi shpallur në sajt, që është një Ana Ribikja, është një vajzë producente shumë e re, mjaft e talentuar që është në Amerikë. Është Spartak Pavdimitri, drejtori i fotografisë nga më të njohur. Është mirë njohur patjetër. Është, janë dy aktiviste, njëra si Hana Nebiu, që është aktiviste për urbanizimi, për jetën sociale e tjerë. Është një vajzë tjetër është urbaniste, të ndashu, se si... Edhe ajo, janë pjesë e juristë gjitha që sigurisht website-i që i ka të treguar atë detajuar... Nevini, Virali është urbaniste dhe arkitekte, të ndashu. Cilat janë ambicjet e këti projekti që ju po bëni? Pra, qëfar parashikoni në ndoshta 10 vitet e ardhshme kur e keni menduar si koncept? Koncept, do më thënë, unë kam pritshmëri të mira. Qëfar do bëhet kur të rritet këj festival? Aty ndryshon puna, pasaj. Normalisht, festivali... Për shumë ju, besoj se dhe ta keni të gjuar, për shumë DokuFest në Prizren. Po, pa tjetër. A i ka njësur edhe a i këshu, me 3-4 veta ka njësur, me 2 vlezër e tjere, dhe sot ata janë, për shumë, është një gjarja kulturore nga më të mëdhat në Kosovë. Dhe më thënë, kur bëhet ajo DokuFest, edhe është i rëndësishëm, sepse aty vinë vërtet nga gjithë bota, ka shumë prurë, aty vinë, do shna mund vinë edhe dherë 2.000, dherë 3.000 aplikime, edhe a i është rritur, dhe më thënë, dita ditës. Gjë e tillë, për shumë, është gjë shumë e mirë, edhe për këtu. Edhe për Shqipërinë. Edhe për Shqipërinë, pa dyshim. Kështu që edhe kjo, nisë me këto hapa, po mos flasim të licensojmë i vitin tjetër, të marim të certifikatën. Sa ko merë organizimi i një eventit të tjilë? Sepse me siguri me ndoj që të merë kokë e këmpë. Të merë. Unë, kjo është një gjë që unë, do më thënë, filmin e kam përqef, do më thënë edhe e njofë mirë, thash që kam punuar në televizion, kam kryuar lidhjet e mija, etj. Shku që të merë shumë, do më thënë, të merë shumë, do dhe financa nga pasë, nuk diskutohet, se nuk është e letë, se do vi puna nesë pas nesë, në momenti që hapen kufit, për shumë, të gjithë të tëftuar, do të vinë këtu, do të akomodosh, grupi punë, do të rritë shumë shumë, automatikisht, do më thënë, zhvillohet, dhe aty është e bukur, sepse ne të organizojmë gjatë ditës, për shumë, dhe këshu workshopet të ndryshme, do më thënë, që se do kishë filluar Akademia Arteve, shumë student, do tiftonim, të vinim, të diskutonim, një ditë për shumë për filmin bulgar, po them një ditë për filmin amerikan, një ditë... Shka cilë një interaktivitet. Një interaktivitet. Pra ndaj e deshim këtë vëndin që ne ta kishim vetë. Ashtë i këtu në kineman kanë ndryshuar gjërat, po edhe këtu kemi bërë, do bëjmë një këndin tonë, si në ndo më thëmë do organizojnë workshope. Do një rreth kinemas është e bugur, kam përshtypje që... Pa tjetër, si do mos në këtë periud. Këtë periud, unë them që ka hajtje dhe iftoj njerëzi sepse yrja është e lirë, përveç natës parë që është një loj ceremonie, një loj tapeti për kënderuar. Pra, vëndet do t'jenë të limituara me siguri, po kush do mund të... Limituar, po yrja është e lirë, kështu që mund të vinë, mund të shijojnë. Të të marrë dhe një opinion, do shta me qënë se ti je i fushës edhe pa dyshim që e di se si funksionon, si të duket që po ecën kinematografia në Shqipëri?
A ka hapsira për të rinjt, apo bëhen filma të mirë sot? Jo, unë para 2 vjetësh kam qenë në disa borde, kam qenë edhe në bordin e QKK-s këtu në Shqipëri, kam qenë i ftuar edhe një herë në një bordin e QKK-s në Kosovë. Edhe unë jam me atë mendimin që nëse dokumentari shqiptar shkoi deri në për Oscar, filmi Shok i shkurtër, me këtë ide unë më thanë për shumë që kam qef që ti është në bord dhe në QKK, edhe unë aty e pranova, se thosham, dersa ata e bënë Kosova, pse mos e bëjë dhe Shqipëria. Jam i lumtur që ato projekte që ne kemi miratuar atëherë, ato janë për qëtë 4 filma, dhe më të një Gjergj Jovanit, Namikut, e tjertë. 4 filma që u aprovuan, qëtë 4 filma u bënë. Patën sukses. Patën pra, sukses. Pra, dhe pse një shteti vogël, kemi prurje të bukura. Mundohemi, me gjitha të bugjetet këtu janë shumë, nuk mund bëhet film. Dhe më të një qofë se ti mund të kesh skenar shumë të mirë dhe ndodhni skenar shumë të mirë që konkurojnë dhe në euro imazh dhe fitojnë. Ama pasaj që aty, në realizimin e filmit, kur vin puna ke efekte speciale ose ke gjëra tjera, aty të më thënë financa pasaj ndryshon. A të gjojmë për shifra më ramëndës e kur shojmë filmave të thjesht në për... Komercial, shojmë në budgetet të 50 milion euro. A japin shije kinematografisë këto filma se është bërë një debat i madh këtu në Shqipëri, a duhet bëhen filma të tillë, a s'duhet bëhen filma të tillë. Si e mendon, do të thonë, a janë të rëndësishme për të sjellë këto filma për publikun apo janë filma që... Jo, janë të rëndësishme, do të thonë, kinematografia është një art që nuk vdes kur dhe sidoqë të jetë do ketë interesin, do të thonë, çfarë do që të bëhet. Sot është më e lehtë sepse sot nuk e shef më në kinema për shkakun sepse e shef në Netflix etj. Për këto kohë dhe kjo periudhë tregoi për shkakun që Netflix e këto platforma tjera, Amazon kanë faturuar shumë sepse i shohin. Domethënë interesin pa diskutim që është. Problemi është që këtu kene mirë është që regjizor, për shembull Gjergj Jovani, nisesh edhe nga emri, se tash duhet është për ta përkujtuar më tepër, edhe si thon. Patjetër. Filmin e fundit për shembull kishte film mjaft i mirë, e kupton. Tash në kinematografi mjaftot nuk mund nxjerrësh vit për vit Gjergj Jovani. Një film shumë të mirë, po nivel shumë të lartë. Unë do të bëj një pyetje me një titull filmi, i cili është një film që ndoshta ndër të paktë që un kam parë në gjuhën shqipe sepse ti e di un kam jetuar jashtë. Nëse do të konkuron të Beni Ecën vetë, pra duke të marrë një krasim i paralizëm me qka bëj me kushtet të tjera, pra në kone komunizmit, kur kushtet ishin shumë të limituara, nëse do të konkuron të në festival sot, do të kishte vlerësime? Mora Beni Ecën vetë si shumë lojshmëri filma që mund tishte në atë periud. Beni Ecën vetë, edhe për tematikën që ka, nuk është forti politizuar, dhe më të nëshë nga do filmat që për para në dhjetës që shpëton. Ka pas ngjyrim politik. Ata në gjurim që i shpëton kësajt. Pa dyshim që... Më shumë e doja fokusin të këperiuda, pra ta loj filma, shpëse do të konkuronin sot në për festivale, do të ishin të vlerësuar? Beni Ecën vetë duhet ishte një për tyre. Do shumë, këto filmat, do më thënë ajer, ka disa gjëra që në kinematografi, për shumë, kur kam fol me tuajt, i kam treguar filma shqiptarë, për shumë, ata se ka kuptuar, për shumë, që... Konceptin. Konceptin për që merit buk edhe hajt buka në tren, ose e kupto, e drejt cigarin. Realitetet pa gjëndeshme. Ndërsa Beni Ecën vetë, ose ndërsa edhe këtë tom ka, pa mërësi se është e pjesa. Këto filmat e fëmijëve ecin. Në kinë është e sigur që ecin. Do të këshin konkuruar fort. Do të mirë kuptoheshim. Që që ndërsa mund të ishte një version. Nërkuqet mimure, për shumë. Nërkuqet mimure. Po, pa dyshim. Jo, ka dhe filma shumë të mirë. Do më thënë, asaj periude janë bërë edhe... Një gjërë që unë aty në digitarë, kënë kam paspunuar një moment, neve thamë, hajtë se s'pej transmitojnë më se u bënë, do më thënë, unë trajtuajnë ka shumë këto filma dhe shumë. Ti nuk e imaginoni do të qa feedbacku negativ ka pas mësë asajt që ne ndërprem filmat për filmat shqiptare. Shqiptarët donin të vazhdojnë të rishini filmat e tyre. Me ime dhe me presjone, kemi bo abordimi, tha që të shofin filmat ta e tjere tjere, kështu që do të ruam dhe ne vit për vit i rënovomrin. Ta shi nuk e di se që bëhet. Me që se përmënde edhe digitalmin, jemi thuaj se drejt fundit me sa po kuptoj, me që se përmënde edhe digitalmin, aty janë realizuar edhe seriale në Mosgaboj, në bashkëpunim edhe me Kosovën. Si ka rezultuar këto seriale? Eci në Shqipëri seriale? Eci. Unë, tregu shqiptar, gjdo gjë shqiptare, do më thënë, janë të rritur.
E mira është që të jenë të cilësisë lartë dhe të kenë cilësi për shkakun, por që po të jenë gjë shqiptare ecën. Të gjitha televizionet këtë e kam të vërtetuar, edhe po ja them nga eksperjenca. Çdo gjë shqiptare ecën. Mjafto emision i mirë, i keq, i mban vetë koha, i peshon edhe i nxjerr jashtë asaj. Po gjatë, sepse ti shife sot klikimet, ndoshta edhe një serial që unë nuk kam pas shumë pritshmëri për shkakun, kur i shoh sot klikimet janë në YouTube, them vetë rezulton një sukses. Rezulton një sukses. Akoma sot e kësaj dite me klikime. Po ndoshta sepse publiku është i jetur? Po është i jetur dhe nuk ka, se po të ketë shumë. Për shumë Kosova ka, për sa i përket televizionit, Kosova për sa i këtë serialeve, më falë, në Kosovë për shumë ka një luft... Prodhojnë goxha. Prodhojnë goxha. Do më dhënë sitcom me seriale televiziv, po themi të dhe. Ata prodhojnë shumë. Skeqe, batuta, kanë shumë, kanë zhanë ndryshme. Kanë shumë, kanë shumë. Ata prodhojnë. Kanë një kulturë më tjetër. Ndërsa këtu... Tu ndoshtë atë gjithë i shofin, po kur i pyet për shumë në amës e se kam parë, nuk e di se që a bëhet, po ka në tjetë të gjithë. Bëjnë rolejnë diferente. Dim, shumë faleminderit për të bisetë, shumë faleminderit që në sole këtë festival, këtu në studio, shumë faleminderit që më në fund, po realizohet për seri artë në Shqipëri, sepse na mungon të jo vetëm falë Covidit që na mbylli, por edhe në përgjithësi artë, si kur kohët e fundit ka marrë një push, ka marrë një vlerësim goxha të madh. Edhe sa mirë në fakt që një aktivitet i tillë do të jetë i hapur për gjithë publikun në datë 28, 29 dhe 30 dhe 27 ishte me ftesa. Faleminderit ju për suportin. Tani me ftesa kemi? Po patjetër. Okej. Faleminderit ta sqarojmë. Faleminderit ju për. Sikose ke premtuar live. Po po. Faleminderit ju për suportin edhe ju ftoj që të vini që të shihni edhe për vetë faktin që është ere e parë, do më thëmë dhe ne kemi nevoj për... Mbështetje nga publik. Për mbështetje dhe edhe kritikin që ose ka. Gjyshë shumë suksese me këtë projekt, na vjen mirë fakt që projekte të tila zhvillohen në Shqipëri, edhe ndoshta të urojmë 100 vjetë për Dardan Fest është pak, shumë që po urojmë ndoshta shumë shumë se sa ka. Faleminderit dhe ditë mbarë. Kemi ardhur në fund të programit edhe për sot. Faleminderit dhe ju që na keni ndjekur. Urojmë një fundjavë të këndshme për t'ju lënë sërish takim të hënën orën 7:00. Ti do jesh, unë se di.